Ti Jozefin, të lutem, mos u bëj sikur të dhem shpirti për Saliun, se në 2021 kemi bashkëpunuar bashkë kundër Saliut, sa për korrektesë, që ta të lutem. Të lutem, këtë pjesën ma kurse pak. Këtë pjesën ma kurse pak, se unë për fat keq di shumë gjëra, edhe si ndanim to llogarit, vetëm se ti na dole huq fare, se mendoja që do merrni një votë Shkodër, po e di si dole në Shkodër, Jozefin, si që dole në diasporë. Njësoj, njësoj. Edhe të them dhe një përkujtimore, me që kishit dje përkujtimoren e radhës. E, Jozefin, Jozefin, historia në këto 20 vjetë që jam në parlament, këto rikthimet si puna jote, këto rikthimet si puna jote, Ulsiu ka i shprehje shumë bukur, janë si ajo mas asaj.